Jo vetëm kriza, por dhe rritja e kostove të të bërit biznes, duke nisur nga pagat më të larta dhe shtrejntimi i taksave, shihen si faktorët që po stepin si përmarësit shqiptar të investojnë. Rënja e numrit të bizneseve të reja me 40% në Tiranë për gjysmën e parë të vitit, sipas ekspertit të ekonomisë Klodian Muço, lidhen ndjeshëm edhe me nivelin e jetesës. Një ndër arsyet pse dhe tendenca për të hapur biznese të reja në Tiranë është rëndëse, është për faktin që popullsia po frenohet rritja e popullsisë, aspekti i parë. Aspekti i dytë është pjesa, domethënë pjesa e krizës ekonomike në kompleks, domethënë Shqipëria në kompleks nuk është më atraktive. Kjo jo vetëm për faktorët e parashtyrë të faktorëve të brendshëm, por edhe faktorëve të jashtëm, kriza që po përjetojnë. Aspekti i tretë është pjesa e, domethënë, e popullsisë në përgjithësi që shikojnë shqiptarët jo më Shqipërinë jo më si atraktive për të jetuar. Tirana po bëhet gjithmonë më e shtrenjtë. Kjo nuk kupton që në një farë mënyrë në Tiranë është bërë vështirë të jetohet. Dhe kjo është dhe ajo pse i stepen një pjesë e mirë të njerëzve të hapin biznese të reja. Sipas Muços, kryeqyteti po bëhet më i kushtueshëm për të investuar, ndërsa së fundmi edhe rritja e planifikuar e taksës së pronave do të kthehet në një barë shtesë për biznesin. E fundit fare është taksa e pronës që po rritet deri në 76% në disa raste, që nuk kupton është barë mbi biznesin, sepse do rriten kostot e parkimit, do rriten kostot e magazinave, apo kostot e dyqanit të tjera. Kështu që në thelb janë të gjitha këta faktorë që çojnë që bëjnë Tiranën jo më tepër atraktive. Një pjesë e mirë e atyre bizneseve kanë nxjerrë ato tabelën shitet në likuidim, domethënë që nuk janë më atraktive. Domethënë tendenca kush është që përsa i përket bizneseve me pakicë ndoshta dhe një sër faktorësh, një sër politikash në Tiranë, në bashkinë Tiranë që kanë tendencën që të çojnë komplet bizneset e vogla të grumbullojnë te këto qendrat e mëdha tregtare që po shtohen nga viti në vit dhe të domethënë të mbyllin apo të çojnë drejt falimentimit bizneset e vogla. Duke vërejtur tendencën vijuese të migrimit të popullsisë nga periferitë drejt qendrave të qyteteve, eksperti Muço thotë se më rezistente do të vijojnë të mbeten në treg bizneset e reja të ndërtimit.